Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Përdore një gjalpi në këtë mënyrë dhe do mrekulloheni me rezultate që do të keni. Flokët e digur të dëmtuar dhe që këputen mund të kthehen shumë shpejt në një shqetësim që përstëritë të gjdo ditë. Sa më të buta dhe të hidratuara të jenë ato, aq më të thjeshta janë për të stiluar dhe për të mbajtur të gjatë dhe të plot. Për të arritur këtë, duhet të sigurojeni se flokët tuaj marrin hidratim të plot dhe këtu mund të përmendim gjalpin si një trajtim natyral. Gjalpi duke qenë i pasur me yndyrna, arrin të depërtojë në thellësti të fieve të flokut tuaj, duke ju dhënë aty më shumë shkëlqim dhe shëndet. Këtu do t'ju tregojmë se si të përdorni një traditë të vjetër të gjalpit të tretur për të pasur gjithë një flok të but. Qëfar është gjalpi tretur? i tretur? Kur vendosteni për të shkrira për për të skuqur një copë gjalpi, A i do të shpërbëhet në formën e ti të lëngshme dhe sti për do të formoj një shkumë të bardhë. Hiqni me një lukë shkumën e bardhë dhe pjesën tjetër të gjalpit të tretur rruajeni. A të mund të avendos një tek skalpi para dushit duke masajuar me lëviz dhe apo në majet e flokove për më shumë hidratim. I pasur në vitamina E dhe antioksidantë. Gjalpi i tretur do t'i bëj flokët tuaj, të duken më të dendur dhe më të butë me kalimin e kohës. Pas t'i t'i luen i, i lue një flokët tuaj me të, lërin i të pushojnë për një dhe në dy orë, duke i mbërstilur lartë në mënyrë që të mos ndot një robat apo për rrethjush. Më pas, lajni flokët si zakonisht dhe mos t'i thani me njëherë, pas një në flokët të cilët janë trajtuar me vaj, nga nëzëhtësia bëhen më të indryshme. Para se ti përdor një stigurohoni që nuk kryon, ndo një reakcion në lëkur, apo të mos keni flokë shumë të indryshëm. Gjithashtu, kini parësyr se gjallë pi tretur nuk përmban laktos, pasi ajo shkryhet, gjatë procesit të ngrojes dhe nuk ka asë një rezik edhe nëse jeni allergjik ndaj laktozës. Maskat për flokët janë të shkëllqyëshme për përmjërstimin e gjëndjes së përgjishme të flokët. Me siguri të gjitha nuk përshtaten për flokët tuaj dhe për problemin që duhet trajtuar. Pse nuk provoni të bëni mask në shtëpin tuaj me prodhime naturale. Mask me vezë Përzini dy vezë me dy luk uj, përdoreni në flok të lagur dhe bëni si masaj për flokët. Lëreni 10 dhe në 15 minuta, lajeni me shampo. Mask me banane, mirë një banane, një vez, 3 luk mjalt, 3 luk qumësht dhe 3 luk vaj u liri. Përzini dhe i sa përmbajtja të bashkohet. Pastaj taj përdoreni në flok, lërini të veproj 5-10 dhe në 30 minuta dhe lajni me shampo. Mask me jogurt, përzini një të bartë të vezës dhe i sa të trashet pak për mbajtja. Përzini me 6 luk jogurt me pak vaj, përdoreni në flok dhe lërini të veproj për 5-10 dhe në 30 minuta. Lajni me shampo. Mask me vajulliri Për zeni 5 luk vajulliri me 2 vezë, lueni të rapsire në flokove me këtë përbërje. Pastaj mbuloni me letër plastike ose kapel për dush. Ndhehtësia e kapeles do të ndimoj vajnë të futet thellë në strukturën e flokut. Lëreni të veproj minimumi dre 30 minuta dhe pastaj lajni me shampo. Mask me mjalt dhe vaj u liri, përzini tri luk vaj u me 2 luk mjalt, njëjtë si në rastin e më parshëm. Pas gjusë more ose më shumë, pastroni për mbajtjen e flokut. Nëse ju bjen flokët, këto janë dy maskat në kusht të shtëpie që duhet përdor nga gjdo kush. Rënja e flokëve në këtë stin është e njashme me rënjën e gjetheve të vdekurat të pemëve. Pra edhe flokët bijen, sepse për sërisin ciklin e tyre të përvitshëm. Lindja një flokë të ri, rritja, faza e maturimi dhe vdekja. Këto procese përshpejtojnë edhe shumë faktor të tjerë, si lyërja me bojra me kimikate të ndryshme, tharje dhe krejja në temperatur maksimale. Keqo shqyërja e të tjerë, Këtu do të gjeni dy maska shumë të mira dhe mbi të gjitha naturale që parandalojnë rënjën e flokëve. Urshen skalpin dhe forcojnë rënjën e flokëve. Mask me të verdh vezde dhe banane. Për bërstit janë një banane e pjekur shumë mirë dhe një e verdh vezde. Përzdjeni me kujdes për bërstit dhe të bashkojnë shumë mirë dhe të formohet një mas homogene. Aplikojni në rëjnë dhe lëreni për 30 dhe në 20 minuta. Lajni flokët me ujtë të vakët. Mask me të verdh vese dhe qep. Për bërstit janë. Një verdh vese, 2 luk gjele vaj u liri, një luk gjele mjalt dhe 2 luk gjele lëng qepe. Përzdini të gjithë për së bashku. Aplikojeni maske në rënjë dhe lëreni për 5-10 minuta. Më pas e aplikoni pjesën tjetër të flokut dhe mbajni për 30 minuta. Në fund, i lani flokët si zakonisht. Dimri është një ndër periudat më të këqia për flokët. Floku ka tendencën të thahet, të kryoj zbokth dhe të bjerë i ftohti atmosfer në atmosferë dëmton në rënjët e flokëve dhe flokët, duke në të holë dhe jo të shëndetëshëm. Pra ndaj këtu do t'ju stili maskat më të mira të flokëve në dimër. Mask me aloe vera Aloe vera është një përbërës fantastik dhe përdorit në shumë produkte bukurie dhe njët për përfitimet e ti. Në një tas të vogëlë, Shtoni tre lukë gjele me gjel, aloe vera. Në përzdirje shtoni disa pika lëng limoni. Aplikoni këtë përzdirje në flokët tuaj në mëngjes. Me nga dalë, aplikoni nga rënja të këmajat. Lëreni për 30 minuta dhe i sa maska të përthithet nga floku. Përdor një ujtë tëftot për shpëlarje. Një dojë dashuron një shkëllqimi në flokëve tuaj maska me kungull dhe mjalt. Kjo mask përgatitet me përzdjeri e një filgjani qaj me pure kungulli dhe 2 luk qaj mjalt. Përzdjeni kungullin dhe mjaltin së bashku dhe përzdjeni dhërisa të kryojt një krem homogen. Aplikojni maskën në floko tuaj dhe mbulojni me një peshqirë dushi. Lëreni për 20 minuta dhe më pas lani flokët tuaj me ujtë të ftot. Mjalti dhe kungulli do të mbrojnë flokët tuaj nga moti i ftot dhe do të parendalojnë tharjen. Maska me gjengjefil Gjengjefili njëhet se pse është shumë efektiv në trajtimin e flokëve të dëmtuara në dimër. A i reduktonë në zbokëthin dhe ndimonë në njësër probleme që ju mund të keni me flokëtë. Për përgatitin e kësaj maske ju duhet një gjengje filigrir i shkryr në uj. Për zjeni dhe i sa të jetë kryuar një lëngë dhe më pas, shtoni 2 lukë qaj lëngë limoni dhe një lukë gjelle vaj u liri. Maska ju e dimërore është gati për të riparuar pjesët e dëmtuarat të flokëve. Aplikojni në pjesën e skalpi dhe masajojni për 10 minuta, lërën i maskën për një orë dhe më pas lani në ujtë të vakët duke përdorur shampon të ujtë të zakonshme. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!